Përshëndetje. Mirëmëngjes. Ulni pak zërin, mirëmëngjes, pak zërin e televizorit, megjithëse besoj që e dini skemën. Ju dëgjoj për temën e ditës, për këtë marrëveshjen politike, ç'më thua, po. Për temën e ditës. Deri tash nuk ka bën drejtësi. Dakord? Do të bëhet tani? Asnjë drejtësi. Ç'do të marrin dorë spaku? Ka që nëna me... Jo më mërë tash po, se të sa zërë që ka të nërkomtare. Zërën atje, prej atje e prun ju këtu. Po, prej Strasburg. Edhe janë të të rumë me i bon. Dhe bojnë. Se ka dërë vrasi 7 nore. Ta ashtu si ka kemë. Ja si ka dërë sëli e fëmë një. Pik. Ato të shkojnë, bulk, në apin lëgurin gjithë, kur shkojnë gjithë gjithë, kur shkojnë, pojnë, dalin fajtori. Ka shashtë. Kurse për atë marveshtë, të anë marveshtë e këtë si bëhen. Sa tjenë sa liberisha zbohen dhe si marveshtë, asë sa... A i delë atje e bërtet si huzja në mojët minores. Aja është në në sharrit, aja ka fillu... Një gjej minut o andi, ja ka fillu qyshën shkodër. Në 91 si janë bra, 4 burra aty, 4 djenë. A është dorë ati dhe në Shqipni, nuk kanë pushu vrasjet. Sa ka kanë, aj i sa është aj vetëm vrasje kjejtë. Dekord, mirë zëdrin. E shpërthej dip, aj boni tonët a vrasje. Edhe dela tje e flet, e ka bo tonët vjelje, tonët mëse këllek, pa ata ku i morën paret e, ku i morë i paret e. I ku pasoninja këmë tonë e kretë mërë. Dekord. Si dojnë me na. Me gjishtë të ngojë. E i morri tonë pasonin këmëtore edhe ku i deshti e i vetë. Mirë, ju përshëndes. Ju përshëndes. Të ludhëm, ju falendore telefonatën, ju përshëndes. Ne nuk po meremi. Pak në kemi disat ditë që rralë kemi diskutuar politikën edhe për mua një farë mjëre kjo është arritje nëse e themi edhe hapë. Por që diskutuim samë shumë djetë, çmimet, sot qështje drejtësie, tjere tjere që janë ndoshta dhe më thelbëso.